Përgjedhja u bë, por jo në bazë të meritave. Të pak të ngështu po thot një antar i odës e infermierve që beson se konkursi fundit për infermier në kuadër të shërbimit spitalor klinike universitar kishte shumë parregullsi. Madje Enlira Duraku thot se ka dhe fakte që vërtetojnë se pati manipulime në këtë proces. Vetë fakti që një konkurs të kanë u 5-11 kandidat, koha shkurt e njëftimit, rrjedhja atese të nuk dënë shumë mendje. Ky pohon se krejtu argumenti ka dorzuar në Komisionin për Ankesa në QKK, për çka dhe mori përgjigje, vetëse për diçka krejt tjetër. Krejt të pretendime po i hedh poshtë i pari i shëndetësisë që thot se zgjedhja infermierve ishte krejt në rregull. Konkursi ka vajtur si duhet, natyrisht ka qenë edhe koha ankesave, mirë po si pas informacioneve që i kam pas edhe Komisioni Ankesave, ka vërtetuar se ka shkuar çdo gjë në rregull. Sa u informova, dje ose javën e kaluar, kanë nënshkruar tashmë kontratat dhe janë shpërndarë në për klinikat për kace, natyrisht aty ku ka pas nevojë më shumë. Të njëjtën përgjigje si Ministri Vitia e kanë edhe në SSKOK. Këta në përgjigje për Klan Kosovën thanë se të gjithë kandidatet e pakënaqur që kanë bërë ankesa kanë marrë përgjigje nga komisioni. Në konkursin për 85 infermier të rinj aplikuan 1.017 persona me gradën bachelor dhe 230 me shkollim të mesëm.